Përshëndetje shikues të mediumit Fol Drejt dhe të televizionit RTI. Edhe këtë të mërkur, jemi me emisionin Muhabet me Arditin, ku të ftuar e kemi një gazetar, Blindi Devullin, me cilin do të flasim për dinamikat e gazetarisët, ndryshimet e gazetaris edhe të gazetarit në një farforme. Blindi, mirë se erdhe. Mirë se të gjithë, Ardit, falënderit për ftesën, e po besoj që kena me pas një bashkëbisedim të frytshëm. Blindi, po filloj prej rolit gazetarit. Ky rol ka ndryshuar me kohën, nuk është ai roli klasik, tradicional që e ka pas gazetari më herët. Qysh po e sheh ti në këtë shekull, në këto vite që u dinamizu kështu gazetaria, rolin e gazetarit? Ka pas ndryshime rapide, pi vitit në vetë muj me thonë, sidomos këtë dekadën e fundit, prej një gazetarie cilja u kohën në kujtohet neve në media të shkrume, në gazeta të shkrume, kur ato vetëm se u largun komplet pi tregut edhe u bun inexistente për jashtu një prej tyne cilja ishte me abonim, po muhabet tjetër u transformu komplet në këtë gazetarin digitale, e kjo mande e filloj garen e madhe, atë maratonin e madhe edhe luftën betejen për klikime, e kjo u komercializu të i mase, nuk po du me gjyku në nuancat mira ose të këshia, po vish po du me bo një pasqyrim të asoj që ka ndodhë, së po kune qyshe kom po në optiken teme, edhe ky digitalizim edhe media digitale, rjetet sociali hinë ndjoj masivisht, e ndryshoj komplet panoramin e medjave në Kosovë, edhe u bo një gorë shumë e madhe për views, për klikime me të drejt, sepse se cili medium e kish nevojen për me mbjetu, e normal nuk mund është ndryshe me mbjetu, përveç nëse e keni biznes propa që të përkroqën një agjent caktume, ose biznese, një mori bizneseve për para, atër e lufta kryesorë është qysh me arktu mjetë, ose me marë reklama, ma shqepe, ma shkurt, e kjo mandej e prishi këtë ku i librin e do normave cilat i këshin dërtu gazetart me vite, me dekoda, cilat ishin normu prej vendeve cilat këshin edhe tradit, po edhe këshin jep shembul qysh ndërtuot gazetaria, mandej u posti diçka atraktive dhe pat një, nëse mu i me thonë, një inflacion të medjave, duke fillu pi televizioneve, se jo televizorit, sa jo është aparat pi televizioneve, e mandej të portalet cilat janë, kanë qenë edhe ma shumë me gjas numër, edhe të faqeve të ndryshme, e kështu me radhë, edhe inflacioni shpeshere, edhe kemë në një traditë si popull, kur diçka hapet shumë, fillon mu hapat ere, nuk e dim një falë limiti, dhe i sa tregu vet i dikton këto, normal aty ka pas edhe agjendat caktume që kanë qenë parti politike, mandej erdhi problemi fake newsit, edhe filloj mu detektu edhe me u po kush janë mediumet ma serioze, ma solide, edhe pse domi tashmu ish bo, po kjo nuk ish realitet vishjani, kjo ish realitet global, cilat edhe mediumet tjera në botë u balavachun me këto ndryshime dinamike, kjo dinamik është aqe shpejt, so që problem që është ndër një industri tjetër që e ka këtë dinamik, e mos flasim për çështjen e AI tash që ka filluar me u përdor edhe nga mediumet e ndryshme, por ka mediumet cilat nëse jo diçka tjetër titujt kërkojnë prej inteligjencës artificiale që me i rregullu titujt, mja 3-4 opsione, pse kjo është më e lehtë, më efektive dhe më e shpejtë, e kjo rrjedhimisht e ka pru dhe ka me pru ende dhe ma shumë reduktimin e stafit, shkurtimin e vendeve të punës në përmediume, edhe gjithë ditë ma pak ka me botën e vajshme rol në gazetarit klasik. Do shta një gazetar me këto mundësit e reja teknologjike cilat po vinë edhe po rritën vazhdimisht, po rritën mjërë eksponenciale, 2, 4, 8, 1.000, kushtimisht po thëmë, edhe po e redukton një gazetar, do shta tash e mbasë, e bën rolin do shtatë 5, 7, ose 10 kolegëve ti, edhe po ndryshohet panorama, po ndryshohet dinamika, po ndryshohen interesat, po ndryshohen influencat, edhe mediumet mu nuk e kanat monopolin e ndikimit mbi tema, edhe kauzat caktume, agendat caktume, qëfar do qofshin ato, pi kuj do qofshin ato, në këtë botën tonë dinamike, këtë globalizmin e cili tash ka njëzve që bo realitet, për para akun, jena akun në atë fazën
para globaliste, ta shvecemi, më stëm dështa dhe edhe, ndështa jo në fundin e ti, se nuk e dim sa ka me zgjatë që shko me vazhdu tutje, po jena në këtë fazë. E përmende inteligencën artificiale, ma herët të këmpo që edhe në lindje, do më thonë inteligencë artificiale, i ka zëvencu dhe moderatorët. Ako, a sheni me një tardhëm që kjo mundet me orë edhe të na, edhe a e demton kjo gazetarinë? Po, unë kom po disa raste kur ata avatarat e si me thonë, të stimulium, moderator të stimulium të atyre original, përvec se i moderonin lajmet, ata i moderonin disa gjuhë, cilat ishin pak të po të qudeqme kështë, pak e frekshme, mundet me ndohë dhe pse, zdi pse kam një farë besimi që njerëzimi më rinë deri me një pikë, jo që e kom do ekspertisë, po kështu pi intuitës teme, më rinë deri me një pikë ku duhet më rujt diçka pi originalitetit, edhe pse na nuk e dim të ardhme na ka me pas televizionën, se jo, kjo është pikë pyetja tjetër, dhe i ku ka më mëri transformimi i medjave dhe qush kanë me shku këto zhvillime, ka probleme thelpsore në mediat në përgjithësi në botë, tu fillu prej aty në që janë në Evropë, që janë ku një farë modeli kështu, i medjave në për krejt botën, krejt lobin, në përshri edhe shtetë bashkumet Amerikës, ku rjetë sociali i kanë dëmtu ato seriosisht, mandej platformat e ndryshme, është problem me prodhu diçka cili ka qëtë shumë mas edhe ka qëtë shumë marketing. Nëse ti prodhën diçka dhe ajo kostë shumë e lartë, ti atër nuk e mundësi me përbalu. Në më dhe nuk ka problem vetëm se ioni është shumë i madhë, sepse këtu nëse prodhën diçka një televizionit saktum, jashta diskutimeve kështu kokë më kokë që bonë ose debateve të zhëmshme, shpesher jo kvalitative, atëherë ose të regimeve banale, përfshi edhe këto tubimet në për evente ose në gjarje ku njerëzve ju vendoset një kamerë dhe bohet eksperiment psikologjik dhe sociologjik me ta që shpo reagojnë dojë situatave të ndryshme, prodhime tjera jonë kanë kosta dhe mediat nuk kanë mundësi me imbulu tash, edhe kjo e bëm këgja shumë problematike këtë pjesë. Këtu regullat, dhe me thonë, klasikët gazetarisë janë shemë me një farfurme, edhe qosja me bo gazetarisë dhe shumë e letë, me një telefon, me një diçka mundesh me inkuadru, me hyllash. Absolutisht. Pe i ku do, qysh po e sheqit o, apo e dëmton kjo ato media që janë ma seriosisht, që janë mundu me rujt një farë linje tradicionale, a është në favor të opinionit publik? Pas që qosë që është shumë ma e lejtë e lojme. Po tash kjo, që shdojnë, kjo i ka dy anë të medaljes. Në një anë e dëmëtën seriosisht edhe ka dëmëtu seriosisht këtë linjen, kushtimisht me thonë, tradicionale, serioze nëse mundemi me thonë, kredibile, është fjallë ma adekuate. Mirë po, një problem tjetër që okun se e vërteta, shpesher okun monopol, kushtimisht për thonë, në thojza, e vërteta okun shpesher monopol i disa mediumeve ose disa autoriteteve. E tashmo nuk ka autoritetet, caktu me gjithë munden me u bo autoritet, faktikisht. E kjo është ndoshta ona pozitive, e ona negative është që duke qenë gjithë autoritet, atërë nuk mbetë asë një autoritet, edhe që shtu kryot kaosi, problemet, nuk ka sistemi vlerave që shtu dëmtohet. Si nuk ka hierarhi, edhe kjo e përshinë edhe mediat, edhe bjen motivi njerëzve për me bo investigime, na peshojmë të arso është, ka mundësi dikush del edhe bëni një kështu klasik, me thonë, e bëni budalaki, merë me qinda mija, miliona views, e ka dikush që e bëni hullumtim për javë, për muj, edhe po krasimisht ma pak ka interesim edhe shikoshmëri. Është që njerëzit, ndoshta për shkak edhe të kohët që pojetojmë, edhe informacionëve të shumë ta që na vinë fotografimeve, ekspozimit vazhdushëm për bolë rjetët sociali, e na bo addiktit, e kena kryu një farvarsie, që na shpesh nuk e vrejmë, kena kryu një farvarsie e cila tash nuk na banë fort me duru ose me ledzu gjatë, ose e ki po, sendi kryesor sot pse bojnë short video, pse bojnë video të shkurta, pse TikTok-u e ka të në qëtë prezencë, pse i stimulion Instagrami video të cilat jonë të shkurta, pëse njerës fokusin e kanë qaqë, maksimumin i minut.
ka dhe ma pak, po që kjo është paka shumë mesatarja. Rol ka dikush që e vido, cilin vishki me shiku, pos nëse ka një interes ose një interesim caktum, atëra e shikon ato vidon ma gjatë. Mirë po, në rëthona tjera i nuk ka, që dhe të populli nuk ka sobër ma gjatë. E kjo tash e implikon edhe mediat, këtu bëhet një farë lufte për mi kompresu edhe mi paraqit në gjarjet në njërë soma të shkurtë dhe soma të përmjërë. Një farëforme TikTok-u ja dikton lojen medjave. Absolutisht, TikTok-u përveç që se tash është rritjen që e kom këqyrë para një kovish për kure eshtë e kështu, rritjen që e ka TikTok-u pritet me konë rjeti social ma i madhë për vitet ashme. Rritën diku 40% dhe ka pos, po kjo rritje nuk është gjdo vit 40%, ka mundësi vitin tjetër rritet me 50, 60, 70%, sësh me rëndësi, amo pritet me konë me qëtë trend. Edhe tash na edim algoritma që funksionojnë aty, edim përmbajtja, kryesisht çka jepet aty, edhe kozgjatja. Na edim që sa është problem me pas një video të gjatë në TikTok edhe mu bo viral. Kryesisht virale bon video cilet jënë shkurta, nuk kanë përmbajtje e cila na obligon edhe na detyron, obligon nëse jo me na më obligu, na detyron një farë forme që na me lodhë shumë kryte dhe me mendu shumë për ato. O, është një farë gazetari e konsumit shpejt, dhe me absolutisht, fast food gazetari. Mu që kam kërë dhe interesant, pas e kom bo, jem kom pak prezent me do video në TikTok, kështu e kom bo një farë loj kushti eksperimenti, nëse mu i me thonë me po që shë reagon mas, audienca, jënë befasu për numrin e matë njerëzve që jënë prezent aty në TikTok, po flasë sidomos shqip folzve, qëka e kom po që jënë befasu se media deri vo nuk kanë qenë prezent në TikTok, ose nuk e kanë marë shumë seriosisht TikTokun. Po në momentin që u masivizu, hynë edhe ato me përmbajtje, edhe është problemi ma i madhë është përveç këtë në shputjeve që buon diskutimeve, ndështë edhe kjo, problemi tjetër është që lojme të shumë problemi i përcil në TikTok. Sepse është këgja mjeshtri, këgja sfid, po edhe këgja problem me arriti një lajmë cilin e bën një video një raport për media 2 ose 3 minuta me prunë 34 sekunda. O fjallat që me mujtë audienca me i dëgjuhë, me pranu kjo është një sfide retash. Dështë edhe këtu në tardhme në integrojnë inteligencën artificiale edhe portaljeve mediumeve të saktume jau kompreson edhe jau bjen një video, do më thonë, 34 sekunda ku jepet lojmi. Si pas shumë hollumtimeve, kjo po i dëmton, si do mas mushat e reja në zonësit e shkullove, në vëmendje, do më thonë, nuk po mund me mbojt gjatë vëmendje. Në mendoj që jo vetëm ata në ka dëmtu krejtve. Në mendoj që një pjesë e madhe njerëzve kanë përveç regulimeve që ndetit me ndorë cilat po thunë dhe po konstatuan pi ekspertve të fushës, një pjesë e madhe jo na kena problem me fokusim. Është problem serios. E logaritë e ti, plus në ena gjeneratë që ndoshta kër i kena pas moshën 20 vjeqare ose pak ma shumë, kanë fillu smartphone-at masivisht po foli, jo të indi. Është logaritë e një fëmijë cili sot diko 5-16 vjetë, aj e nënkupton që ajo rritë me smartphone, ajo rritë me rjetët sociali, edhe tash... Si praktikë është për moshës një vjetë, po, se i afronë tabletat, telefonat, tash aj, tash tu ka probleme, përveç regullimeve të shëndetit me ndorë që i mundit me basë probleme me fokusim, so letë është aj i manipulushëm personi në fjallë, so është i bresht edhe fragil për bol lojmeve informacioneve që i merë, saj nuk ka një filter, aj nuk e din, ati i del filionjës e fisteki, edhe e kryon që atë model. Përsa unë e që e kom vrejt, së ta shro temat e TikTok-i një problem, cilin njerës cilet kam background kriminal, mafiosha, gangster, sidomot shqipnis, magjidonis, u glorifikojshin në TikTok. Edhe tash e mendojshë një 2-13, 15, 18 vjeqare merë ato si model. Pësepse ajë tregon fort, tregon potencë, një djallë që jo baj dhe bukë ose një qikë, shto që shkon në bas librit që thojnë, nuk i do këtë shumë atraktiv. A na e na kundë kundërt, a na e na rritë me do ideale që është mirë me mësu, me kry fakultetin, me mri, po na bëhet shteti. A din një në kundë normalje, se prind na ka mësu që shto. E tash kjo e bënë këgja problematike, edhe ti si medium, që thash mu nuk ka monopol të së vërtetes, po janë
vërteta që shpalosin, tashti kjo të nabot dhe problem shoqënor, mos funksionimi i medjave, shpeshere din si pushteti i katërt, që i thonë nuk më mendoj mu që jonë pushteti i katërt. E kanë, jo, nëse, edhe me media sociale pa dyshim, po mediat klasike, kushtimisht me thonë, të tabljume, ndoshta mu nuk e kanë qatë fuqi që e kanë posë. Dhe ne kanë pa dyshim, a komplet rjetët sociale, kështu mediat sociale, pa dyshim që ato jënë kryesur se ato i diktojnë temat. Për shembul TikTok-i, përveç aspekteve negative, ka dhe aspekte pozitive, masivizimin e gjendjes në Gaza, luftës, në Palestinë, viktimave, e ka bo TikTok-i, dhe më thonë protestat, jënë thirin organizun bas TikTok-ut, sepse Facebook-u, Twitter-i o konë ma liberal, po sidomos Facebook-u, ka pos penalizime dhe vazhdushme, për fotografi, për thirje, për fushat, jo gju, kërsnuse, sidomos këta e minzispresin më përdor këto antisemitizmin si kort, e në këtë ras për shumë TikTok-i e ka lujt një rol këgja vendimtar në këtë aspekt masovizimit edhe ka shpërthyja jo jënë thirë për shumë shtetës si Franca, Gjermania jënë thirë protesta në TikTok njerës i kanë masovizu dhe i kanë thirë njerës në shtetët e bashkuarat Amerike si ka po ta shpeshojnë po ta shpërthimin e matë të studentave që pëndodha tje gjitha ndej me protesta me që jam bu për raportimin do me thonë që ka pos si në mediat në dhoja nëse unë me përmen BBC-ja, ose... Po dhe media në Kosovë, që referojshin popullësisë izraelite si vrasje, do me thonë që janë kërë vrasje, dërsa asoj palestineze si vdekje. Shumë numri të vdekurve është kaqë, numri të vrarve izraelite është kaqë. Po, se kjo kënë një farë, po, që kjo është mainstreami që ka ndërtu, edhe mediat të na e ka një farë, okay, edhe një farë modeli, edhe një farë paranoje, edhe probleme tjera të dofrikrave. Më ndiku në opinion publik, që të detojët voglë, po qësh jo, po qësh nuk munden me ndiku, se kjo është të loj fjallë është doket, po perceptim, edhe po të na në që ka ndodhë, ta është ndodhë që kjo medium, ose që to mediume, për një pjesë dërmuse, mësë mu posi si reali edhe konstruktive. Mu po kushtimisht që nuk pe krynë detyre në njërë, nuk pe transmitojnë të vërtetën, si pas njerëzë. Ose, kushtimisht me thonë, një antës e vërtetës pe plasojnë, edhe mandej njerëzë nuk e që i marin shumë për bazë, mi ledzu, edhe kryesisht marin në formatan Twitter, në TikTok, Facebook, kushtimisht, kështu përgjithsisht jenë informu dhe kështu ka shku dhe masivizu, kjo që është i ma shumë se sa prej medjave që janë mainstream, kështu mediat kryesurës, sepse në shumë të në rase me pak për jashtime kanë qenë njanshme. Spa ku nuk e kanë tregu, ka pas raste ku mediat caktume i kanë shfaqë dyont medaljes, po në shumë të në rasteve jo. Më thë nuk ka pas objektivitet. Në shumë të në rasteve jo, prej asaj që a kena po jo, absolutisht. Se kjo ka shumë implikime, mandej, këtu është politika, jënë ambasadat, jënë, këta, na e kena dhe një problem edhe në media, edhe në politikë, unë i kuptoj, na i kema do linja, do një farë orientimi, mirë po, që që ma dhe paranoja, befasohësh, e pëse këtë, po ju se mundën ata me mendu që na, po, pëse, përshë para një kohë, o ku një farë kërkese, që pak problematike, edhe pëse mundet më konë reali, po problematike, kështu ta shkure përshkrun realitetin, objektiv që nuk duhet me pas në mediat kryesore të Kosovës lajmet cilat të tregojnë për fuqinë dhe potencialin Rusisë dhe të Kinës. Edhe nëse bohet një betej, fitohet diku, nuk duhet me tregu. Edhe kjo mundet me konë problem sepse na duhet me ditë edhe anën tjetër, pavarësisht potencialin se ti edhe në kondeki kush po të rrezikon. Edhe ndoshta për shkak se këtu ka pas dhe zonat cilet ka nismi glorifiku palet kundështore me ata të cilet ne jemi aliat, edhe mandej kjo bo, kanë kërku kështu, ndoshta nuk ju kanë bo presion direkt, po nuk ka nevoj për presion kështu veç me njëherë e pranojnë. Edhe mandej të na gjatë diskutime në media, në debate, ka një ashmëri shumë të madhe për balë temave, nuk ka shumë profesionalizëm, nuk ka ma shumë tifozri. Edhe kryesisht edhe debatet ato buen për këtë pjesë, ju që se unë e kuptoj se njerës kanë nevoj për mikëshyre, me mësu diqka dhe mu entertain mu arktu, së ti mërë një fmi nëse për mes arktimit lojës jasë pjegon një fenomen, një dije, a i ka me pranu, për nëse e mërë për mes
kështu mënyrë klasike ai priton. Mos po them i bë debatet si në akademi të shkencave po spaku kur ti marrim njerëz, mos me bë gofa elementore në ato që e thojnë dhe e trajtojnë kjo. Zakonisht është i njëjti analist i cili rrej 10 tema që dallojnë mënyrë, çme thon, diametralisht kundërt ajon, po. Precisht. Po, pajtona pisush i dejte geopolitika dhe BRICS-i atje, e mora si shambull, po dyshim, po tash duhet edhe një sen tjetër me mirë kuptu, sepse na i kena dhe kërkesat për bol medjave, njerës në përgjithsi kanë shumë të mdoja, e nuk i kuptojnë rrethonat në cilat operojnë medjat. Kështu që ti nuk mundesh me pritmi medjave të Kosovës me pas fuqin, rolin edhe mirëmbajtjen e punës, si BBC-a, se nuk kanë as kapacitete, as financa, as përvoj, as tradita. Adin ju, ata jenë pas shërimi janë, që shtu nuk është jenë aljergë. Në më dhune ena si mediat si na dhe. Por ja lotë luftë, Blendi, po. Dhe më thonë, ju konkretisht e rosti për shumë Palestini, Izraelës dhe Rusi, Ukrajinë, po të luftë, a kështu një pytje universali për luftën, a mund me posë raportim drejt për i zonat të luftës, për shkak se me një trajnim që kom morë pjesë dhe onë, një ish gazetori i Lindjes që u kon në Lindje, si domos luftrat e Lindjes, dhe këtë që gjosat me post që me post raportim objektiv janë shumë të vogla, për shkak se zakonisht i kemi raportuar prej tonkeve të njënës polë. Nuk mund me konë zonë neutrale gjatë raportimit. Dhe kudo që pozicionuar fizikisht me një farformit që ato kemi mojt on. Po, kjo gjë e vërtet se mbaret edhe prej cilit medium nisesh, edhe shumë rëndësi për cilit qëtet nisës. Që pe marim ta zëm, nuk raporton njëjtë si Al Jazeera edhe TRT World si kurse CNN-i, BBC-a ose Fox News-i. Do më dhëmë këtu para prakish veç dijen ku jon të pozicionume. Apo kupton se jon tjera interesa, tjera qëllime edhe normal që tash ti veç e zgjedh ku po dën mu pozicionu. Adin, e vërteta shpeshere është subjektive. Ajo në vetë është objektive, po në çdo rast nuk mundet, sidomos në këtë kohë ku mediumet çdo herë më shumë i shërbejnë shteteve, politikave, caktume edhe ajo portretizon, qëllimi i tij është me portretizuar në një mënyrë caktume edhe u kry puna. Po. Kjo ndodhi edhe në Rusi, Ukrainë, luftën ku shumë lojme nuk dilshin domethënë media të mëdha, po vishin përmes Telegramit kështu. Po. Edhe u Po tash maskojnë lojmet e mediave. Absolutisht, po çka krijojnë tash këto? Tash këto i krijojnë disa sharlatan, cilët tash e japin versionin krejt kundërt prej asaj që raportojnë mediat mainstream, edhe njerëz të kanë nuk e di veç që kanë një farë nevoje enorme për me asociuar me lojme të mëdha, me ngjarje të mëdha që janë kundër botës, dhe me kjo nuk po na tregoni këto neve, po na mshefni. A dini një farë lloj konspiracioni që ndërtohet mbi botën, edhe ti veç që shën njerëz mandej bojnë shpjegime, ti thush a jetojnë ata brenda këtij planeti, ajo qoftë edhe për ngjarje të caktuara, mandej bojnë këto problematike se ti për shembull me një vend si Kosova, duhet me qenë objektiv me prej edhe qoftë prej vendit ngjarjes, raportimit në përgjithësi të ngjarjeve, kudo qofshin, mirë po na e kena kogja të qartë që na nuk mundem, as historikisht, as politikisht, as orientimi jon, as nuk o favori jon, na mu rështu edhe me përkro Rusin, ose Kinën. Sa në gjdo aspekt për me neve është, që shme thonë, o fatkeqe, është problematike, e ishën njerës të ka herë pi daldis, jo pëse kanë ata ndoj qëllim të keqës se kam farë agjende, a diqka po një farë daldije i kopë dhe vish rështuon kështu po pik nevoje. Në është është probleme dhe psikologjike. Psikologjik, po. Me udalu kështu. Po, absolutisht. Po, dhe dikush thot ma mirë, unë e mu bo delje zez në mesin aty në të bardhave, se kom, nuk e kom problem, me thonë diqka me marë vëmendje. Kjo ideja vëmendjes është problematike. Emisionet e ke përcjell gjatë kësaj kohe, për shembull, njëri prej atyre që ka bërë zhurmë është Piers Morgan. Po, i kom pak Piers Morgan, edhe pse çka e kom vlerësu që kaftu njerëz polëve të ndryshme, kjo kon shumë rëndësi, ka pas personalitete të rëndësishme prezant aty, edhe një pjesë e tyre janë pak persona të cilat nuk e din ajon profesionista apo ajon celebrity edhe showmena, po ka pas edhe e ka diskutu, po unë mendoj që o ndryshu komplet fotografia e ngjarjes në luftën këtë rast, sidomos po flasim për Gazën.
të perceptimi media, do me thonë e përmendëm edhe për në raportin me luftën Palestinë-Izrael, po edhe në Kosovë është një fenomen, një rast i konkret, që po du me përmendë, që e këtë sejka dhe ti në TikTok, rasti e Duna James, po. Do me thonë para 10 ose 12 vite, kër ajo është fosë për hirtë por në publik në Kosovë, ku një farë urrejtje masive e poplit, se ku diçka e rejtë që ka ardhë, edhe nuk janë pajtu. Do me thonë një program, 2 mujur, 3 mujur, si që po, Big Brother, e normalizoj, edhe e bunit këndërten, që shumë e heroizon, po. E kam po simpati për to. Do me thonë, a e dikton media që ka të shumë, do me thonë, opinionin publik? Absolutisht, kjo nuk ka, kjo qëllimi për që ata gjdo program, gjdo agent, se kjo agent për doket pak konspirative, që fillon edhe hin diku, me drejt ose pa drejt, nuk përduk shtu me njëherë mi klasifiku, ajo e ka një farë loj shtrimje graduale, se për njëherë nuk pranohet, e mediat e lujnë që kjo prezenca, goditja e vazhdushme, prezenca e vazhdushme e normalizën. Film jenë pifazës kundërshtimit, mandej prezenca e vazhdushme, dikur e normalizën, dhe ty të bëhet krejt normalin, dhe thush, po mërë jeton me to, dhe bëhet pjesë e përdiqëmëris. Kova si që kalujnë atë fazën tjetër dhe pranojnë që është delikate kjo pjesë që ata shumë prend, në i kuptoj jënë shqetsum që ka pëshojnë fëmija të në dhe për që ka për ekspozohen, në pëshojnë edhe anomalit ndryshme të na që jënë kënë të po paramendume, ma erë nëse di ma ka ndonë, dështë edhe ka ndonë, po tash po shfaqin edhe jënë shqetsime seriode, të më thonë që të nuk besën që ka kësi raste, abdi na përshka kena ledzune për libra, ose kena pa dokumentar, ose filma, për vrasës serik në Amerikë, për njerë që jonë sociopata, psikopata, po tash që ato buon pjese për diqëmëris tonë, o kum pak e lërgmendve e besume. E mediat po dyshim që kanë pos, e kanë pos një rol. Së përdu tash me hita e pjesa roli edukativ, po është pak problem nësi a he krejt që të rol medias, nëse s'ka heq roli edukativ, dhe ka krejt komercial, se më ndoj e bën një njeri, e bën një njeri cili nuk shihet mu si qenje njërzore, po shihet si objekt konsumi, tash më varet. Ose një femën trajtohet si objekt seksual, një shryepshet, shitet, blehet, so kushtën, ose rase tjera të humpë dhëmshuria dhe kitë ndjenjat pozitive që i ki të hupin, të shuhen, dvyshken, sepse që ashtu ti ki po njerin, apëtene, ki vlerësuve qatë pjesë. Edhe mandej të na njës problemi në shëqnisë në momentin që ti tjetërin e shevish si objekt, po emocion, po arsye, po ndjenja që jënë normale, që jënë në natyrshmërinë e njerit, atërë të tjesë se ki problemë dhe mja marë jetën. Edhe para jetës është mja përdoz dignitetin, abdin se digniteti është pararoj e krejt kuptimit tjetës të mirë. E mu nuk ka, atin, s'po thonë s'ka, po jënë vysh këto dhe mandej problemet jënë dëgatshme. Ashtë përveç media dhe rritët sociale që i përmende që po i glorifikujnë kriminelt, ose i bojnë pyjtje se cilë është ma i fort, po absolutisht edhe ata ta marin. Edhe ki dhjetra mirë ako me ndë atë. Absolutisht tjeda dhe trit e shohin si një shortcut, një rrugë të shpejt për me mrit e fama. Atin përshajnë e kanë bo një student para disa viteve në Shëbane, se zgaboj edhe i kanë vetë fëmit që a keni qef mu bo kur triteni, një pjesë e madhe e ty në kanë thonë blogera. Edhe e mendojsh adhe, të nashtë ashtë që ashtu mendojnë. E kur i kanë vetë në vendet tjera, i kanë thonë që a keni qef mu bo nësë ka bëjnë kino, se së pëdiku, kanë thonë astronauta. Edhe e mendojsh asojëm të ljarë këta këtu, se një shëqni i vynë një gjenerat dy edhe mu shu ose me ra, mu degradu ajo që e ka ndërtu. E na kështu nuk o që kena pas farë trashëgimia as shtetnore, as akademike, as diçka që kena leon, kështu që na edhe ma letë degradohen. Po dollë edhe njëherë të TikTok-u, po ndollë na me një video që e këni bo gabimet e Halil Kastrati. Po. Disa pej komenteve aty, të regojshin që shumë prej atyne që e kanë dëgju video, nuk e kanë dëgju dhe në fund. Po. Dhe me thonë, kanë dhonë kritika me njëherë. A me nënë që po luhet me qëta titujt, si do mësë në media të shkrume, që për mes titullit, që është kompletin zirën për kontekstit, po e që me thonë po e diktën që ato që ka që farë mesajë për dhe me përqu, se shumë që shumë i të bëj komenteve,
nuk i këshyrin e vërtet. Po kjo është tash është problemi i dy anshëm. Në media ka diçka që i thojnë clickbait. Edhe që karemi, nëse mundemi me thonë që i thirë njerëz, po është edhe ti e shremandej qysh një person i rritun, nuk e ka pas durimin me po se me lexu diçka që është çështje sekondash. Edhe do më thonë nga dishmëria për me repliku. Ai më shumë i merr kur replika se sa vet artikulli që do kuft. Kjo është problemi i njerëzve që kanë hub fokusin edhe dojnë sande kështu fast food, lajme, informacione, video, fotografi, nuk dojnë shumë me lodh krytë dhe me hargju kohën. Ja, diçka që është që tash rritët sociali e kanë faktorizu edhe ledzusin. Sa i pëthetu ne e këthejva që të i komentuva, i mura 150 lojka për shambull, po, gjithë që maheret nuk ka mujt me e bo. Absolutisht. Unë mendoj që përveç kësaj është dhe një problem tjetër, me TikTok e kom po pak më shumë, edhe kun interesant që e kom po bashkë kështu njërë që dojnë pidore s'par, është që njerëz jënë shumë të frustrum. Jënë keq, adin keq jënë shumë, edhe kanë një farë nevoje mu qëfry diku. Edhe kjo e bën... Me shoh, ofendu, me adin, edhe ti e shetë të në mandej që ajo keq. Adin, ajo ka nevoj diku më lefin, me qit, me shpërthy. Papet ma mirë shu që në rjetët sociale, edhe pse përbën një ambient toksik se son rrugë. Adin, funditës... Që ajo reflekton? Absolutisht, ajo reflekton rrugë, në komunikacion, në shkollë, që të kohë. Adin, po keq është ajo, nuk o mirë, ka probleme që shëndetit me ndorë, ka që regullime, ka nervoz, ka stres, ka angth, ka presion shëqnor, bitë gjitha, ka nevoj për faktorizim, dë në dhaj mu bo relevant, qysh mu bo, s'ka lidhe, e ki poso njerës të na nuk hezitojnë heq me dalë para kamerave, edhe nëse ka që ka së thot, ka diçka me thonë nëse s'ka së më rëndësi, aj del, aj dë mu bo relevant, dë mu bo i rëndësishëm, s'ka lidhe a qëtë dasmen e djallit, a qikës, a koritet, a full për vlo keq, a për ato, heq, asni relevancë nuk e ka, më rëndësi është aj me dalë, mu ekspozu, mu bo relevant, edhe me bo shërë, me tregu që unë jam këtu, jem bo dhe unë e yllë, e kjo tash kjo të nga ka pasoja të po. Liria shprejës pajtum që është, që me thonë, do të me posë liri të shprejës me. Absolutisht, po. Po, a do të me posë liri të shprejës me një farfurme të pakufizume, edhe fushveprimi medjas me kondi qëshë i pakufizume. Jo, mërë kjo kaos të në. Media non në shesh, që shumica për pyetjeve janë çështë kalon me reja, çështë kalon po. Po, kjo është domethënë në mendoj që aty në shesh terrorizohen ata pleqt, më mdhimen pak. E ke shkruar dikush në status shumë mirë në Facebook e lexova, tha nuk je marrë tash si as që ja e lëm babën anonën në rrugë nëse i ki më shumë ka sheshi me kalu se veç vjen edhe ta pyet edhe e bën meme, veç kur është reprindin tonë që ta ka bën meme dikush. E kjo fatkeqësi se keq përdoret që ajo mosha e tyne, ata mandej nuk e kanë kët edhe një hurin, edhe e ka një farë sinceritetit pljokit që thojnë, ma ndaj gjenë njerë stratar du, njerë që kanë probleme psishike, adin kjo pak abuzim i stërte për umë, okej, okay, unë e kuptoj ka qenë një fazë në fillim, po kjo nuk po ndalit, a kuptoj, kjo vazhdimisht, unë shokona kur ishë njerë me qëfar ga dishmërie, i shprejnë problemet e të nëjnë, që unë krejt personali, në funditës mu nuk kopë, se me interesoni problemi joti personali, unë mujnë për fenomenin me ditë, se që kjo është qëllimi, e aty nuk është që ka diçka që po në funditës që shtash ata e bojnë një farë kalkulimi, thonë kjo bjen views dhe na i monetizojmë këto, monetizimi është. Ka nëjë mundësi që mundët mu kontrolu që kjo, nuk po thëmë për nëjë autoritetit shtetërur. Problem është se nuk di me qëfar mekanizma ligjor kisë të në të veç kalion me një shtetë autoritar që pe s'ki nuk ki qëshe e për dërisa nuk ka dhunë ose nëzitje për dhunë, atëherë nuk kishysh saj që mundet me kalzu për nusën, për djalin, për martesën e dështume, për fëmit që i ka, qysh po kalion mirë, sidomos i kan transishëm dhe diasporen, tash më një tregua ma mirë këtu atje, sa po fitojnë, adin, në regull po është, nuk është diçka, që ato gjana që ashtu në qatë nivel personal, kur tregua nuk besoj që diçka në interest publikut mi dit. Po. Adin se në shumë personalje, po, është si ajo po, ato mësimet klasike të gazetarisë që kanë interesimi i publikut edhe interesi absolutisht, çka është interes edhe interesim, se ata interesim mundet me pas për shumë gjana, po interesi nuk është i masës në fakt për me ditë gjana që janë krejt personalje të sidomos njerë që s'kan asni rol
publik, as pagut pi taksave tuja, as kurgjo, pse është relevante me ditë për, për jetën e ti. Për fenomenin absolutisht, po për jetën kështu. Është edhe një problem të transparenca e financimeve të media, që u konë edhe, edhe në shtetet përendimurët fëqeshme. Do me thonë se këtë financusit, sponsorit, pja diktoj një farforme qka me shkru, qka me, me botu. Ose fondacionet tjera të huja, për shembull me, me agenda që vinë, që u për një shoqënim ad hoc, nëse që binë gjona të reja, për me i thyë do, si pas ty në, do qysh me i qujtë. Stigmatizimit, tabu, po. A mundet me posë ma shumë transparencë media dhe a mundet me vepru lërshëm, kur ajo pa tjetër që dhëtë me posë sponsor? Pa, absolutir. Unë e zdi mendej që pak është një farë loj, kështu një farë balone, pak si e fryme për qëtë pjesën, nuk po thëmë që nuk ka media të cilat nështë ta kanë fonde dyshenta ose diqka, po mendoj që njëkosisht është dhe një farë balone e fryme, kështu atë hominem për personat saktum, cilët jo që jënë burat mire kanë kan farë kredibiliteti, po dishysh sulmi kur bohet prej tjerve, prej kundërshtarve bohet qashtu komplet, edhe që ajo pjesë hen, nuk e di ka, ka mundësi, nuk është lërgë mendve, përshë ka pasë dhe fjallë që fjallë, në nivel të spekulime, po voli që ka një shumë pare prej, prej Serbisë, respektivisht për Rusisë dhe në shpërnda këtu. Ta shë ato nuk jenë arë direkt mi apëru me, me një thesë pare të mbushme, po kanë gjithë njëra mekanizmat ndryshëm të cilët i kanë bo. Po kjo nivel të spekulime, nuk ka diçka konkrete, ka mediat ju në të registru me dijen pronartë. Mendoj që është pak, pak delikate kjo qështi se të na hapet një front i ri i sulmindoj medjave që mi përdorë dhe në mjërë arbitrare dhe pushtetit. Këtë. Nuk po thëm që nuk ka probleme, nuk ka ndështë ako dhe pjesë dyshim të atë pareve që merë nëse personeve. Po, kryesisht është që kjo e tash... Në Shqipëri u ka një problem se medjat një biznes të madhe vendosin lupë dhe e kritikojshin non stop që me sa, e kanë po, e kanë ato më bosh sponsorshin ka pasur po, tenak si po. Si rastun e di portale të cilat i kanë shantazhuar në këtë mënyrë bizneset, po edhe bizneset ju kanë jap material, kanë gjetë produkte me afat skadum edhe ka një herë 2 3 e ka sulmu, ka gjetë probleme tjera në funksionim të biznesit që në kushkeli ligjore dhe e ka sulmu deri sa i ka pranu dhe e ka shtri qafen, kështu me thonë, kjo fatkeqësisht kjo problem, edhe mande e ka marrë sponsorë dhe u bu. Në Shqipëni një realitet tjetër dhe në Serbi, atje do më thonë, në Shqipëni si do mos i rahaton letë politika, ata jo ep një vend, një hapsi, një leje për ndërtim, e mbarojnë ata farë në gradacele atje, edhe rahaton, kështu që i rahaton ata kështu nominalisht jonë transparent, jonë real, jonë të poanshëm, po ti e vren rrugës ata që janë brenda medjave që kanë pak përvojë, jo shumë e vren në nuanca e vren ku tek qysh. Domthon sa do të çojnë ofër me kafe, dallojm për ka funksionim. Po dallojm. Kosova është pak më liberale në këtë aspekt për shkak se edhe na kena një përvojë ndërkombëtare, ata mediat, ata kanë pas një farë modeli italian cilin e kanë kopjuar, ama shumë anglosaksë nëse më i më thon, edhe këtu investu për në shëshni civile për ndërkomtar, miliarda euro e njëhin Kosovë, në ta shishë dosht me konë, me po Silicon Valley, jo, kështu me konë shumë të zakon, shumë sapar jo hitë të nënë Kosovë. Dalojnë dy realitetet të ndryshme jonë. A mo tash, që thash, këtë transformimi medjave që do ditë ma shumë i bën, i parafron. Po, blindi për shkakt kuhës, po do të me ndërprej. Okay. Faleminderit që ishe mësafiri juni. Faleminderit edhe piteje për mundësin, po shpresoj që kena mujtë me jep një kontribut sa do të vogël, një muhabet jo formal, i cili nuk ka kështu pikë që thojnë, nuk ja kena qitë pikën kur gjo, asë një teme, këti është kena diskutu për shtypjet, që thojnë këta shqip një optikën tonë për media, dinamikën e të në dhe zhvillimin. Fekst, faleminderit shumë. Faleminderit edhe piteje. Shikues të nderuar, ishim me gazetarin Blendi Devolli, me cilin diskutuam për rolin e gazetarisë dinamikat e reja që po vinë e temat e tjera të ngjashme. Deri të mërkurën tjetër, mirëmbëjtje.